Babë, po ju shkruj me mall për juve. U banë koxha do vjet që nuk mujtëm me u pa mo. Po ky ka konë fati jonë. Ka marrë malli për ty o babë, për vllaun, e për fëmijën e mi, e për fëmijën e vllaut. Babë, unë po të premtoj se shpejt kam me ardhë. E ama fjalën që ki me m'prit gjallë. E di që ti je mërzit ma s'shumti, po bëma hallall, o babë. E mos harro që ti m'ke mësu se puna ma me vlerë që mundet me bo njeri është me punu në shërbim të atdheut. E këto edhe jam tu e bo. Babë, po më dukesh, koke diçka mërzitshëm sot. Paska ardhë një letër. Letër? Po, prej kujt paska ardhë, babë? Inshallah, nuk na kanë lypë djemtë ushtarë. Jo, nuk është për ushtri. Po Ismeti na ka shkrujt. Fërnime, baba? Po, paska thonë që është mirë edhe paska marrë malli për krejt neve. E, a paska shkru naj sen tjetër? Paska thonë, pritëm se shpejt ka me ardhë në Kosovë. Mirë që na paska ardhë letra, o babë. Eh, moj bi. Unë po tutna, mos na ka shkru letrën dikush tjetër. E pse po thua ashtu, babë? A po e sheh, se gjithçka po bën vaki. Jo, bre, babë. Nuk ma merr menja që e kanë shkru udba. Eh, fatkeqësisht, kanë depërtu edhe në mes shqiptarëve. E çka ju desht atyne këtë letër me na shkru? Po tutna, mos i kanë bo edhe Ismetit naj sen atje. E nuk dojnë me na kallzu çka ka gjetë. Nuk ma merr menja, se me konë ashtu, të parët na kishin kallzu neve. Puna që me i tutë edhe tjertë. Zoti hajr e boftë. A po e sheh, çka i batën Bislimit. Na e mytën në burg. Unë nuk mujta me i kallzu Ismetit për Bislimin. Nashta u konë ma mirë mi çu letër e mi kallzu krejt çka ka bo Baki. Nuk guxojmë na me i nis letër atij, se përmes kësaj mundën me nxonë edhe shërbimet e Serbisë. Mirë e ki babë. Me bo e me gjetë edhe Ismetin diçka, e çka boj unë? I ki nipat e mesat o babë. A po e sheh qysh jenë rritë? Ah, zemra nuk duron ma shumë. Nuk ban me bon kështu. Koka shumë e ronë me u rrit pa babë e pa nonë. Na keni neve. Nuk kena me ju lon vet. Kurr, as ty e as Besën. A po e sheh ça po ban Serbia e mallkume. E more Ben. Shpejt ka me ardh funi. A pe sheh se apet nuk po mujnë m'i nalë shqiptarët për me punu për këtë vend. Po bre, po a pe sheh se edhe babën tem e mytën n'burg. E mixha qe sa vjet u largu prej këtu i veç mos me ra n'dorë tyne. Fati i shqiptarëve ish kon kështu. Kanë hek, e kena me hek shumë. Po krejt këto hjeki kanë m'u harru një ditë kur të vjen liria. Zor trim. Shumë zor. Na, nuk duhet me u dorëzu. Përkundra të gjithave. Na duhet me vazhdu rrugën e baballarëve tonë. Nuk po tutna për veti që më gjanë diçka. Po po tutna për babgjyshin. A pe sheh qysh u lodh. E po tutna për besën që e kam amanet prej babës. E po tutna për hanën e dodën Ajshe. Eh, more Ben. Na nuk duhet me menu sa mujna mu lëndu. Na duhet me menu veç lirinë e Kosovës. A e ke pa sot gjyshin? Po bre, prej kur u zrit, veç tu e nëpër oborr. Mos ka bo vaki naj sen. Nuk ma merr menja. Se pa na kallzu dikush diçka, nuk e kish lënë. Po ma nin zemra se diçka ka ndodhë. Po çka nuk pe di. E vesun gjyshin për ata. Mirë e ki vëlla. Amo ti e din, që prej rastit babës që e patëm, e për bacin Ismet, që nuk po dihet mo kurgjo për to, nuk ka pa ditë mira mo. Nuk ka pa si ai. Po mërzia çka s'po bajke. Apet, ma mirë gjyshja që nuk i ka prit këto sene. Bile, kur nona ka dalë prej këtuhit, e na ka lanë. Gjyshja nuk kish qëndru mo. Motra jem. Ti bënu e fort. Shyqyr ma s'pari e ki Benin. E krejt neve. Kurrë vetë s'keni me konë. Po. E di. Gjithë afër ju kem pas. Po a ka dhimt ma të madhe se mos me pas as nonën e as babën. Ki drejt. Që edhe na, që sa s'e kina pa babën. E nuk dim kurgjo për to. Bile keni ymyt, që një ditë ka me ardhë, e kini me pa. Nuk e di Besë. Kanjëherë thom që as baba s'ka me ardhë i gjallë. Mos i hup shpresat. Zoti është i madh. Ai bën mrekulli. Gjysh, çka u bon kohëve të fundit, nuk je tu nejt qaq me neve. Kush po të thotë o bir? Po je ka na ik diçka. O gjysh, nuk e ka trimi për një meje. Po a po na kallzon qa ke qajo letër që ke tu e lexu ma herët. O djem të mi, Na ka ardhë një letër sot prej Ismetit. Baba paska çu letër a? Gjysh, a nuk u gëzuve a? Edhe u gëzova, edhe u mërzita. E çka kish thonë baba? A është mirë? Mirë kish thonë. Besa kish thonë se shpejt ka me ardhë. Boll mirë po bajka që po vika migja. Koftë qashtu, unë po gëzohna. E pse po thu kështu o gjysh? Unë po tutna. Mos e ka shkru dikush tjetër qatë letër. Gjysh? Gjyshit i ka bo vaki gjithçka në këtë jetë. E, e ka zor me ju besu do seneve. Jo bre gjysh, nuk ka pas kush me shkru. Po kysmet pa vika mixha. Ishalla muj e pres deri t'vjen. Po çka je ka thu o gjysh? Po ti njet me shku tjetër ka nuk e kije. Nuk dihet edhe sa m'lonë knej. Gatë kanë me të lonë. Gjysh, na ta netëm qit fjalë nuk e di a e pres, e mos ta nin tjetërkush. Po menon gjyshi që ka me pshtu leht prej neve. Ka me hek edhe kohë t'gjatë me neve. Ngone gjyshin diçka. Amna fjalën që keni me konë të lidhun njoni me tjetrin. Edhe keni me njek rrugën e baballarëve t'juj. O gjysh, nuk kem rrugë tjetër na ka me shku përveç asajna. Fjalën e ki o gjysh. Se dhe të koft nevoja me pagu me çfarëdo çmimi, nuk kena me lëshu ato. Jetofshi gatë o djemtë e mi, se po më flladitni shpirtin. Kur e pashë sot gjyshin qashtu, zemrën ma kputi. Oj çika jem. Gjyshi ka qenë robal. Se çka ka përjetu i shkreti në këtë jetë. Me pas kon najkush tjetër, s'është që ish sot. Dashtë Zoti, e kthehet baba gjallë e shnosh. E e gjen gjyshin gjallë. Gjyshi po tutet, se mos po i ndodh Ismetit naj sen. Pse m'i ndodh? E kush e shkrujti letrën? Edhe unë i thash, këtë letër ta ka shkru Ismeti, se pe njoh shkrimin e tij. Këtu kish qef me besu, a knej nuk u ninke i sigurt. Gjyshit p'i dhimet Beni e Besa. Po ku mos m'iu dhimt oj nonë? Ju ka kon keq edhe atyne. Qysh mujti dadazoj me ba këto hen? M'i la dy fmi e me dal. U kon e re oj çika jem. Shtirë me dal prej shpisë. Po edhe ma shtirë me nejt në shpi. Jeta është e gatë. Nuk e di oj nonë. Veç shyqyr që nuk e kom pas atë fat. Se nuk di ça kisha bo. Njeri duhet m'u pajtu me qaton që ta shkrun Zoti. Nuk ki çka bën tjetër. Nonë. Kurrë nuk kisha mujt m'u pajtu. Me pas pas çka me bo në kësi raste, kishin bo shumë tjerë që janë sprovu para neve. E tani na. Oj nonë, dytë po më dhimen. Edhe nuk muj me dallu prej trimit. Gjysh, a ke fjet mirë? Valla more djali jem, tonë natën nuk më ka marrë gjumi. Pse gjysh, çka u bo? Tonë natën jam baravat me do ondrra. Po pse bre gjysh po i qamet ka mos? Vetë po shkojnë. Pleqnia e mërzia pe bëjshin të vetën. Nga mu, mos e muno veten. E çka me bo unë e Beni, me bo me të gjetë ty diçka. As baba nuk po ka qef. Po qe, zorish. Unë të njoh si njeri të fort, e nuk ban ti me u dorëzu. E, more bir, mërzia po shkatrojke. E pse me u mërzit ti? A na ki neve? Trim, si shumë jeni ka ngucni ti me Benin. Po të ngucëm se të kem gjysh për qefi. Qysh për qefi? E punët e fushës nuk i keni kry hala? E, mor gjysh, po ti e di çfarë nipa ki? Ku të bohen tri ditë, krejt punët e fushës i kryna. Katuni i kanë kry, e ju hala nuk ja keni nis. O gjysh, mos ta nin se i kryjmë kismet. Pse po rre kështu? Pse po thu kështu? Jam kaq shumë mërzitshëm. E qysh mos mu mërzit o vlla? A nuk ban mu mërzit najhera? Duhet mu mërzit me një masë, e jo kështu. Qare nuk po ka njeri kanjëherë. A pa mu ndryshon naj sen që po mërzitesh? Nuk e di vlla. Na duhet mu bo të fort e me vazhdu qysh është ma s'mirti. Ka marrë malli për babën. Edhe kur pe di se çka ka hek ai në burg. E qysh e kanë myt. Mos i meno ato sene. Kjo nuk i ka ndodhë veç babës tonë, po i ka ndodhë edhe shumë baballarëve tjerë. Shyqyr që të kam ty afër. Edhe ke me m'pas tënë jetën. Çka kisha bo, mos me pas pas as ty. Njeri duhet mu mësu me jetu me qaton që e ka. Vlla, a të ka marrë malli për nanën? Jo, bile as ment nuk i qaj ani. Qysh ka mujt me na bo këto, me na lanë jetim e me dalë prej këtuhit. Nuk e di, bile as nuk po du me ditë. Aja ka bo zgjedhjen e vet. A qikaq lehtë hek dorë nana prej fmijve të veta. Motra jem, nuk e di qysh e ka marrë aja atë vendim. Amo aja e ka bo zgjedhjen ma të keqe në jetë vet. Unë kom nis edhe ftyrën m'ja harru se qysh e ka. Nuk ki nevojë as me kujtu, se aja nuk e meriton. Trim. Për çka ke djali Fatmirit? Eh, moj nanë. Edhe atyne ju kish kon Kogja ran. Pse, çka është o djalë? Djali i bacit Zenon e kish pos fatin e mixhës tonë. Trim, a je ka e din çka je tu fol? Ju kish ardhë letra që e ka vra veten n'ushtri. Ah, moj nanë. Mjerët ata që i paska gjetë. Ai erdh me i kallzu gjyshit, po nuk e lash. Mirë paske bo. Se gjyshi nuk është mirë. E thash me i kallzu e u tuta pe gjan naj sen. Duhet me i kallzu, kadal dal o djali jem. Qysh m'ja nis e m'i kallzu moj nanë. Mos u ngut. Edhe sot mos e kallxo. Masi the, edhe është i lodhë. Se dhe ashtu, Zoti e ditë kur e bin me vorros. A nuk e bin hiç a. Edhe ajo më tha një herë që nuk e di kur e bin. Veç e din që e ka vra veten. E Beni, a e mur vesh? Po, nonë. Po qysh nuk i dul një fjalë prej goje? Ah, moj nonë. Ai e din ma s'mirti këtë ndjenjë, se e ka përjetu vetë. I thash që nuk ban me mërzit Benit. Pa i dul me ecë deri në ara. O desht me shku me ta, djali jem. Po vetë dashti e nënë. Se dhe unë e kesh tu shku me ta. Kur o kështu puna, nuk ban me la me shku vetë. E lodhë, miq. Jo, jo, bre djalë i mirë, a u lodhe ti? Konakut kujna e ke msy? Konakut Azemit, të Azem Krasniqit. Për hajr koftë. Po a për mirë a për keq? Shumë po veçe more djalë. Jeta na ka mësu me vetë e me ditë kush po na hyn n'konak. Qitu m'nudhe pak. Unë jam nipi i Azemit. Po ti, kush je? Unë jam Hasani, miku i moçëm i Azemit. Mirë se të ka pru Zoti. I cili djalë të Azemit je ti? Unë jam djali i Bislimit. Nuk e di a ke ni a jo. Ma patën vra babën n'burg udba. E baba e mixha u merrshin me çështje kombëtare. A e ke njoft ti babën tem a? E kam njoft. Nuk ka pas asi burri. E ti duhet me kon krenar për to. Krejt kush e ka njoft, më kanë thonë qështu. Po unë shumë pak e moj men. Hajde këtu pak. A po më çon te Azemi? Nashta m'pranon n'konak. Dera e konakut tonë, për miq e dashamirë, është e çelë gjithmonë. E, ku s'erdhën qata djem, bre? Mi largu qeto dru. O, Azem Krasniqi! Smet? A je gjallë, a, Bob? Nuk jam ka ju besoj syve të mi që jam ka të shoh. E, boba jam, bre. Mixhë, a ti ja? Babë, shumë letra kam nis. Nuk e di a kanë ardhë a jo. Para do vjetëve i kom pas marrë dy letra. E mo nuk kom pas marrë deri qetash që erdh kjo letra që ki m'u kthy shpejt në Kosovë. Po qaq e pata hup ymytin, sa edhe kësaj letre nuk i besojsha. Qysh nuk mujta me marrë vesh, kaq vjet për vllavin unë. Ismet, ti e din kur i ke hik kësaj udhe. I pate folë do sene, edhe e ke bo men krejt çka ka me konë. Po bo, po shyqyr edhe fëmija vllaut, edhe fëmija mi kokan rrit. Baba të priti dhe erdhe, e tash ti i ki amanet fëmijën e tu edhe të vllaut tënd. Tash këta tonë janë fëmija mi. Une nuk e di edhe sa jam kënej, po shyqyr që të prita me të pa edhe njëherë. Ky ven po hek shumë prej zullumit që po e bën Serbia. Shpejt ka me i ardhë funi këtij zullumi, mos e ki dert. Ti e di ma mirë o djalë jem. A po na vjen liria? Kush që e nal nuk ka. Se udhës tonë janë tu u bashkangjit djem e çika pi tana trojeve shqiptare. Ev të gëzoftë zoti, djalë jem. Po shumë gëzove. Bob, shka i ka punë Zenuni katunit? Po i leksht bre bir. Hiç fort nuk po mundet m'u ngjallë. Besa edhe një djalë ja kishin marrë ushtar, e puna prish koxha fort, e po tutke mos p'ja gjon naj sen. E more bob, Edhe ai djalë e kish pas fatin e ronë. Qysh e ka me lënë? Ju kishin çu letër prej ushtrisë. Kishe e ka vra veten djali Zenunit. Mo bre, çka më kallxove? Bob, dikush pi tyne ish kon dje t'kish lyp. Po djali jem s'i kish lon. Se ish tut mos po të ndodh naj sen. Qështu më tha trimi. Qetash u binda se pa derdh gjak nuk fitohet liria. Ça i kishin punët me gajret shpia e bacit Zenon? Hiç s'po mujshin me bo gajret. Krejt çka janë kon aty u mërzitshin shumë. Ran ju ka kon. E mallkumja Serbi, kqyre çka po bon. A u kon qiky djali fejun? Po bash qiky ish kon. E kishin pas me ja bo dasmën kur të kthehet pi ushtrisë. Eh mjera nana vet. E moj gru. Ke ty met baba atje. Pse? U mërzit koxha shumë. Mezi si e pruna në shpi. Nje mor Ismet. Kërkush ma mirë se baba Azem nuk ja din dhimtën bacit Zenon. A po e sheh se njeri është ma i fortë se guri. Qashtu asht. Se mërzinë që e ka pas për kunatin e për ty, unë kum tha nuk kom me jetu gat. Po a pe sheh, edhe e priti me shti kunatin n'dhe, edhe të priti ty. Më tha baba se nusja jote edhe qëta dy parë fëmijë më kanë majt gjallë. E more Ismet. Ka shku ni kohë me kan s'e ka ndrru ni llaf, as nuk o dalë kon. Isholla ma bon hallall baba edhe ju, se gat ju kum lon vet. Ismet, ça je tu thonë? Po kush ka qef me nejt larg familjes? Po ti je shku për të mirën tonë e për të mirën e këtij vendit. Valla moj gru, isholla e pret baba lirinë. Nuk i kisha dasht vetit tjetër sen. A është jetë me na ardhë liria? E di se zor e keni me besu. Po liria a nis, e shpejt kem me pa Kosovën e lirë. Dashtë Zoti, se boll kemi hek si popull i vujtun. Vujtje, po ju vje funi. Nuk ki nevojë me u ni keq e me majt mshef gëzimin që u kthy baca Ismet. Jo bre Ben, nuk jam tu e majt. Dije që edhe unë fort jam gëzu kur e kum pa. E di, e Zoti t'gëzoft. Se gjyshi koxha e pat lshu. Po si e pa babën, U kfjell pak. Po qysh jo? Sa vjet e kem prit, bile gjyshi i pat hup shpresat krejt që ka m'u kthy. Paj edhe me besu që kthehet i gjallë u kon zor. Dashtë Zoti e mo nuk vje puna me u largu mixha. Eh more Ben, a menon që armiku ka me na lon rahat a? Nashta e kanë harru shpinë tonë. Ben, ti e din që du sikur vllavin tem. Edhe jena rrit bashkë. Po nuk guxojna me nejt shlirë. E pse po thu kështu o trim? E more Ben. Pa u kon me gjyshin sot për Krishnosh te baci Zenon. E pa e pa dikush i pushtetit nuk e kalon. Po thu se ato i kanë çu njerëz ta? Po Serbia nuk le kon pa i shti hundë. Unë e ti do të me u bo roje i shpisë tonë. Se ata a vinë me morë babën, a neve dyve hiç nuk ju dihet. Unë e ti e kem dhonë fjalën se nuk kem me lëshu udhën e baballarëve tonë. Po bre, veç po tutna që edhe një herë me ndodhë diçka, e gjyshi nuk ka me mujtë me përballue. E more trim, boll ka përballu, boll i fort ish kon. Po, Veç a e ke pa e. Gjithë u munu me na dhonë vullnet. E kurrë para neve nuk e ka pranu që po mërzitet. Neve nuk ka dasht me na bo që na me u ni dobt. Eh, more Ben. Po qaja na ka majt neve. E na duhet me vazhdu edhe ma mirë. E me ju kallzu tonve që na jem nipat e Azem Krasniqit. Po trim. Edhe na dy, sikur baballarët tonë, e si gjyshi. Duhet m'ia prish terezinë armikut. Ça po më dukesh mërzetshëm? Jo dada Ajshe, jo, kurgjo nuk kam. Kallzoj babës, mos e ni veten keq. Që më kallzove që ish kon gjyshi edhe mixha te baci Zenon. M'u kujtu që qysh e kanë mytë edhe babën. Besë, nuk ban kështu. Ti e din që krejtve na ki këtu. Ti e din që nuk muj me dallu prej hanës. E nuk kam qef me të pa mërzitshëm kështu. Kaniherë, njeri nuk po mujke me u duru. Besë, a e din çfarë fjalësh na ka thanë gjyshi për mixhën? Ti, edhe na, duhet me konë krenar për ta që e ka jep jetën për këtë vend. Më ka pas thonë gjyshi që baba edhe mixha janë konë gati të njejtë. Edhe me i pa. E kur e pash Mixhen, m'erdh me thirrë. O babë. Qika jem. Mos harro, se dhe Mixha t'don shumë. Po, Besë. Ti je motra jem. Shyqyr që ju kam juve. Se s'di ça kisha bo. Gjithë ki me na pas. Nuk kem qef me të pa kështu të mërzitshme. Dada Ajshe, bëmna hallall, se edhe juve ju mërzita. Ju qika. Mos bën kështu, se nuk është mirë me të pa gjyshi e as Beni. Mirë e keni, se edhe gjyshi pak me u mërzit, menjëherë po smuhet. Për qëta po të thom edhe unë, që ku e ki hanën, e më ki mu, munësh me folë. Mos e moj n'veti, se nuk është mirë. Unë e juve ju kam mbështetjen më të madhe. Gjithë ki me na pas. A di çka? Që më shkon te zoja e bacit Selim, se edhe do ditë martohet, e ka qef me nejt me juve. Po, vëlla nonë. Boll mirë e paske menu. Besë, hajde shkojmë. Dada Ajshe, hajde edhe ti. Jo me dadën. Po rri unë se mos po vinë burrat, e ma mirë t'jam këtu. A po ngujnë djemtë hiç? Lum baba për ta. Tymin e duhanit nuk ma kanë prishë. A po e sheh? Kur dojnë m'u bo djem mirë, bohen. Boll. Nuk kem pas çka tjetër. E gjyshi na ka nejt gati për gjithçka. Mirë keni bo, që i keni nejt ngat gjyshit. O miq, na gjyshin e kem qenë ma të mirë tonën edhe të babës. Kur po të shoh ty, po më doket pe shoh vllaun. Krejt i ke go. Qato fjalë ja kom thonë. Kur po e shoh, po ma hek mallin e Bislimit. Qështu ish jeta. Njeri po duke m'u pajtu me tanat. O djemtë e mi. A po shkoni me i thurë qato shteke, që ishin çelë te ara naltë. Kismet, që tash drejt atje kena me shku. Me mujtë me i mshelë, e mos na bëhet ndaj dom prej gjave të huja. Qysh osht ma s'mirti kena me kry këtë punë o gjysh. E din baba çfarë djemsh ju ka. Kokni lidh ju tre koxha mirë mes veti. Eh, more bir. Nuk patëm ku me çu njëri tjetrin. Të mirat e gjyshit na nuk kena me harru kurrë. Edhe nuk duhet m'i harru. Qysh nuk ju ka harru gjyshi, u ka rrit e u ka pru në këtë ditë. Gjyshit i kena borxh koxha shumë. Veç ishalla na ban hallall se ka hek me neve. Mos i folni ato fjalë. Ju Ma keni flladit shpirtin. E moj gru. Zor m'u pajtu me faktin që na la baba. Shpejt na la. Shumë e ka sprovu kjo jetë. Valla bre Ismet. Nuk ka pas, as ka me pas njeri, si ai që a kujdes për familje. Edhe pse me ton ato mërzia, kurr nuk o nal. Dhe jenë rrit Trimi dhe Beni, nuk i ka la me prek punë me dorë. Ishalla na ka bo hallall. Shyqyr që erdhe. E të pa edhe një herë. Se gjithë ka thonë, ishalla nuk shkoj anej pa e pa Ismetin edhe një herë. A dasht me sakrifiku, se me pa nejt tonë kohën unë këtu, as një bon vaki nuk ishim gjallë. Po, Ismet. Po babës i bënë në shumë. Largimi yt, që nuk e di shumë as ku je mo. Burgosja e vllaut tan, që e mytën në burg. Dalja e kunatës, mas varrimit vllaut tan. Për neve, ma s'shumti për babën, u konë shumë e rëndë mi përjetu njëjtën kohë. Çka me bo oj gru? A ka e shkrune qështu? Po ajo nejti ofër najkush ato ditë t'rona. Po. Baci Selim me krejt familjen. Besa dhe krejt katuni janë interesu e kanë nda mërzinë me neve. Ishalla e ka shpërbly Zoti me xhenet babën. E ja përpjekna dyja me vllaun. A po e sheh qysh ja pruni Zoti me dek. Masi të pa ty, edhe ditë e gjumë. Baba a kon i drejt. Na ka msu qysh me dasht venin. E Zoti nuk ja ka hup. Ismet, çka do me bo tash? Çka kam bo tonë jetën? Tash krejt e dinë që je kthy. Mos po vin milicia po të marrin e mos vet për neve. Oj gru, milicia mujnë me ardhë, po Ismeti i gjallë kurrë nuk bjen n'dorë tyne. Ismet. Në male e n'ara, ku të bohet deri n'liri, e une kurrë me u largu ma prej tokës teme jo. Qysh don me ia dalë vetë? Une nuk jam vetë, po kam edhe plot shokë që kanë hekë edhe ma shumë se na prej okupatorit. E bashkë me ta, edhe me shumë të ri e të reja që po na bashkohen dita ditës, kemi me përzon Serbinë prej Kosovës. Edhe djemve kam ju thonë, se milicia serbe nuk ka me shkel ma oborrin tonë. Kërkuj në katun, nuk ja ka marrë menja që ti je gjallë. Po, baci Azem paska pas drejt. Kush ma mirë se ju e dini, çka ka përjetu baba, po ai e din në çfarë udhe i ka msu djemtë. Brez pas brezi e keni dëshmu që jeni për këtë vend. E për qita, kemi me vazhdu deri n'liri. Ismet, unë e erdha pak edhe për i punë. Thuje he burrë. Më çoi baba me thonë, ruju qëto ditë. Se dikush i kish thonë, milicia kanë marrë vesh që ti je kthy. Ka kishin marrë vesh more Fadil? A nuk po ka kush me ju kallzua? Hala nuk u mushën mend shumë shqiptarë. Menojnë që gjithë ka mu hecë qështu. Ka shumë të ligj, se për pak pushtet s'lajnë sen pa ba. Fadil, thuj bacit Vesel, që Ismeti i gjallë nuk bjen n'dorë tyne. Baba nuk ka qef me i ndodh diçka shpisë ju. Le të rrinë shlirë, se shpejt kanë me ardhë ditë mira Kosovës. Ismet, nuk um paska ba vaki me zatet njeri ma të vendos se ti. I kem dy udhë. Ja liri, ja robni. E na e kem zgjedhë sot të parën. Robnin nuk mujna me duru. O burrë, a pranoni shokë në këtë udhën e lirisë? Na pranojmë, po duhet me bo men që prej atij momenti nuk je ma i familjes tone, po je i krejt Kosovës. Nuk ka krenari ma të madhe për mu se me udhëtu bashkë drejt lirisë. Me një njeri që krejt jetën e vet e ka çu në kërkim të saj. Për hajr na koftë pra. E Zoti na nimoftë në këtë udhë që e kena marrë. O djem, Fadili mu ma pruni një lajm sot. Çfarë lajmi o mixhë? E kishin marrë vesh milicia që jam kthy. Babë? Mos u tutni, se atyne s'ka me jau mrri ymri, mu më kap mu. Po na si familje, duhet me qëndru të fort, qysh kemi qëndru deri tash. Mixhë, na nuk jem shka me vendos. Ju keni vendos edhe për fatin e neve tjerve. Nuk ka ma krenari se me bon diçka për vendin tonë. Prej sodit, duhet me pas në kontroll kush po na vjen ka lagja. Po, babë, s'ke me lon kurgjo me na ik. Nuk kemi kthim mrapa mo. Mixhë, o ko mirë mu largu prej shpis ti për pak kohë. Besa e kam një shok që on fort i familjes mirë. Edhe besoj shumë që të bojnë konak për sa të rrish ti aty. Ti ja paske nis me gjet shok të besës ha? Ç'menove ndryshe, kur na keni shtru ju udhën. E, t'ish kon Bislimi gjallë, e me pa çfarë djali e bon. Nuk i tham vetit shqiptar, që nuk e nxerri hakun për babën tem, e për hekat e gjyshit, e për hekat e tua, e për vujtjen e këtij populli. Babë, une nuk po di ça me thonë. Veç a e kem fatin me shku për këtë vend. Po më duket që ka krisë diçka. Qysh po menon? Sot ke djali bacit Vesel. E m'u dok që tinza ke tu fol me babën. Po si eci ai, baba shkoi te Beni te Trimi. E folshin diçka. Çka po ta merr menja ty? Çka ka mujt mu kon? Hiç nuk e di. Veç mu po m'duket që nuk pi vjen era mirë qësaj pune. Je ka m'ban marak qetash. Mos është ma mirë me shku me vet çka u bo. Jo, nuk ban ashtu. Hajt se na kallzojnë çka u bo. Nuk e di Bes, po jam ka tutna. Ai, qysh je edhe ti? Hale pa ditë mirë çka u kon puna, ti thu jam ka tutna. Po hajt se i kanë burrat punët e veta. Diqysh, se mos më ta ni ty, hiç. Nuk osht që s'po ma nin. Po edhe nëse u bon diçka, çka ke me bo na? A mujna me ndryshu naj sen? Mirë e ki vëlla. Nuk mujmë. Ti e din që Beni edhe Trimi nuk e lojnë pa na kallzu neve. Veç u bona marak. Munohu me menu diçka tjetër e largoje menen prej aty. E kom ditë se dikush ka me t'lajmëru. Unë para 20 vjete e kam ditë këtë punë. A bëhet kështu? Shqiptari me lajmëru shqiptarin te armiku. I kam bo men krejt, edhe kam bo plan për secilën pengesë që më del përpara. A e ditën djemtë? Eh, djemta, kur nitën për këtë punë, që do me na njek Serbia apet, Kogja fort u qeflun. Po thu që nuk u tutën, a? Kush me u tut? Zot mos e ba. Syni vërsh u bëjke për këtë punë. A po e sheh se edhe fëmija e kanë marrë trimërinë e juj. E ju ka hi n'gjak atdhetarizmi. Gru, për me na ardhë ditë mira, duhet me kalu nëpër ditë vështira. E duhet me kon të pregaditën për çdo sen, se mundet me na ndodhë ma e keqja. Kurrë rahat s'na lanë. Sa t'i lomë na rahat ata, ata kurrë s'kanë me na lonë neve. Ismet, na e dimë që rrugën që e keni zgjedhë nuk është e lehtë asnjë tra. Por robnia është ma e rëndë. Besën po ta dho që Ismeti s'ka m'u nalë deri në frymën e fundit. E di që ti nuk kthehesh mbrapa. Ajshe, çka do që të kish nevojë, dije se në djem, po mujshe m'u pështet. Mos e baj derti. Krejt kanë m'u rregullu. Se i gjallë nuk bi n'dorë tyne. Besa edhe na nuk duhet me ra kurrqysh në dorë tyne. Neve nuk na ngucin erë. Se hale nuk na shohin si rrezik. Bon ata qashtu, deri t'na qesin rrethe. Mos u bëni marak, se juve nuk ju prekin. Deda Ajshe, Serbisë nuk i zihet besë. Nuk po i tham me za besë me dadën. Po dhe mos e merrni fort ngat zemre. Po nanë, Ku mos me marrë ngat zemre. A pe sheh babën. Sa lum e shyqyr u kthy në shpi, apet pi dohet m'u mshef. Zoti është i madh. Ka me na nimu me dalë prej kësaj gjendje. Trim. U ko mirë me shku e me kry qat farë pune që na ka thonë mixha. Për çfarë pune e keni fjalën? Nanë. Nuk mujna me të kallzu kurgjo për këtë farë pune. Edhe prej meje po morni mshefta, a? Oj dadë. Edhe gardhi i oborrit i ka çelë vesht e po na ngon edhe. Prej kushit ju me këto fjalë? Ben, çu ecëm. A thu kush e boni këtohën? Qysh mundet shqiptari me lajmëru shqiptarin te Serbia? Ça ta merr menja, a na kryn punë qaj a jo? Vallai, kaniherë um bajke me menue që nuk ka kurgjo prej tij. Nuk e di pse edhe mu m'u dok qashtu. Po këta që thonë fjalë të mëdhaja, zor që të kryjnë punë. Qysh koftë hajr trim. Nëse bëhet që kjo punë, atëherë në mirë. E nëse jo, duhet me kqyrë te ai poshtë në katun. Nashta ma mirë me prit deri në fund, e me kqyrë qëton ça po bëhet. Se mos po prishum punë naj sen, e mujna me dëmtu mixhën. Qashtu është. Ben, çka po bojmë tash? E tash, dy duhet me dalë në teren. Qysh po menon? Ngëm. Shko ti qanej. Ka tha Doda Ojshe që ka shku baci Ismet, e unë po du me bo ruje qikni nalt, ka katuni. Ruje? Po. Se jam ka du me kqyr diçka. E ma vend kallxoj ça po menej. Ani, po shkoj për unë anej. Valla moj non, sa thash që nuk largohet më baba. Po, qe qysh erdh puna. Hon, mixha nuk u largu për kohë të gotë. Munësh me pa apet nashta mrena dite. Duhet me duru edhe pak qështu. Edhe sa me duru oj non. Kurrë nuk na lanë ljo me bo. A e keni çka ka thonë Ismeti? Shpejt ka me ardhë liria, po njerëzit janë tu punu mshef për këtë punë. Doda Ojshe, po thu që ka mu bo lufta. Jo, lufta nuk vjen te na. A po e shihni qysh Jugosllavia po shkatërrohet. Asajna ka me i dalë punë me tjera shtete. Ishalla nuk bëhet lufta oj non, se boll jam ka tutna. Gjyshi thojke, liria pa gjak nuk fitohet. Eh moj qikat e mia. Kush o kon si gjyshi. Me tanë ato vujtje edhe prap thojke nuk po mërzitna kur e di se ka me ardhë liria. Na duhet me menu gjyshin. Edhe me gjetë forcë e me vazhdu. Qashtu asht. Nuk kem çka tjetër. Ishalla Zoti na run krejtve. Mixha ja kish pas dhënë fjalën babës që i gjallë nuk dorëzohna. Shumë e kanë dashtë njoni tjetrin. Po qashtu o kon e shkrune oj Besë. Besë, mos u mërzit. Po, nuk po mërzitna, se ju s'po më leni me mërzit. Neve na ki dhe ki me na pas gjithmonë. E di Doda Ojshe, e di. A po e sheh edhe Benin e Trimin, kurrë nuk po ndahen, qashtu qysh ju dyja po shkoni bashkë dhe nuk po ndahe. Non. Besa është motra jem. A ke mo najkush anej? Jo, babë. Nuk ka lu puna mo kurgjo. Eh, mirë. E, çka po ta merr menja ty tash? Për çka? Po, për milet që janë ko me të lypë. A thu, kush ka mujtë me t'i çue? Eh, mor djali jem. As armiki s'mundet me ta bo, çka ja bojmë na njëni tjetrit. Qysh kanë mujtë more kështu? Tu e ditë se si familje sa kena hek pej Serbie na. E apet me na gju në qafë. Gjithë ka pos. Edhe ka me pos shpiuna o djali jem. Po duhet me ditë njeri me kun po rrin edhe shka po fol. Babë, qysh janë tu ardhë punët, zor me i besu dikujna. Trim. Fol, babë. Pse erdhe vetë? Ku met Beni? Na ketëm tu ardhë dytë, babë. Po Beni më tha, shko tha ti se unë tha du me përcjell pak punën n'katun. Me përcjell? Pse a paska hetu naj sen a? Nuk e di, babë. Nuk më tha diçka ma shumë. E unë e lash ato në ora, e erdha knejna. Ishalla, Zoti hajr e bon. Babë, hajde shkojmë n'shpi. Hajde shkojmë si msheft, përfuni shpis. Ma nuk mundet me na pa kërkush. Ka të thush ti, babë? Qy, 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 qy. A po m'bojnë sytë, a o qiky Fadili tu fol me milic. Po, besa bash Fadili. More ky, a i pat thonë mixhës me ju bashku një legale? Heu, Fadil patrioti. Po nuk e kum prit këtohen, as prej teje e as prej familjes tonë. Vetën ku është Ismeti. E ju thash që nuk e dim, që nuk je kthy hala. A të besun? Po çfarë të besuni? Tha na e dim që u kthy, se na kanë kallzu. Po, po, edhe ju kanë kallzu. Ken katër milic. Tre deshtën me hi mrena, po qaj i katërti nuk i la. Nuk i la? Po. Po asnjë fjalë ma shumë ai nuk e ka folë. E ce bjerin fije, shka u ko puna këtu? Nashta u kon naj milic shqiptar. O djali jem. Nuk u nxihet besë këtyne. Ku me ditë çka u ko puna që nuk janë hi mrena. Ismet, se çka tu ta marrë menja ty? Dojnë me u bo sikur me kon të mirë, që na mos me u rujt pej tyne, E me ardhë me na nxonë befasi. Qato nuk më paska shku menja. Armiku as natën nuk flen. Ai veç bon plane. Mirë e paska pas Beni. Që më thojke duhet me bo ruje. O Ben, ka kje kështu? Kesh që të na përgaton, o mixhë. Pse more mixhë? Po më interesoj një farë pune. Aha, ani a zgjidhe? Mixhë. Fol Ben. Nuk keni me besu ça kom pa sot une. Thuna more mixhë, çka ashtu? Po është diçka që nuk i besojsha syve të mi. Kan e pe o Ben? Fadilin. Ai Ben, Ai Fadilin me pa po t'doket diçka e madhe a? O trim. Fadili shkon tu fol me do milic që ishin pas ardh me kem katun. Ben, a e pe mirë, mos ish kon najkush tjetër. Fort mirë e pash. Bash Fadili ke. Ani thojke, nuk ka ma krenari se me hec me ty drejt lirisë. Marri i koftë ça paska bo. Edh që nuk met kush pa u korit bre. Babë, e çka do me bo tash me to? Duhet me lonë edhe pak. E me menu ai që na nuk jem ka dim kurgjo. Mos po të ba dam naj sen o mixhë. Na tash po e dim se çka është puna. Babë, a po thu si mos m'ja përmen a? Ta kqyrëm një herë se qysh po na vjen puna. Ani mixhë, qysh thush ti ja bojmë kysmet. E qashtu pra, çka do që është, Ka me dalë. Mo ti nuk je kon. Po na ranë qëtu punë, e tani nuk po ka vakt njeri me dalë kërkun. Qashtu është vëlla. E, ça i ka punët bac Ismet? Mirë Hatixhe, mirë njëherë. Shyqyr që u kthy, e tash e keni ngat për tëna senet. Gëzim ma të madh se kur u kthy mixha, nuk kem pas. E di Besë. Edhe baba gjithë ka thonë, isholla kthehet Ismeti gjallë. E shkon te shpia. Kush prit s'e kem, po gjyshit ja ka ni zemra që baba ka m'u kthy. Eh, rahmet shpirti i past. Nuk ka pas njeri ma të mirë se baci Azem. Krejt ka pas qef me i pa mirë. Shpesh vike te na, e bajke llaf me babën, u knaqshim bashkë. Qashtu është vëlla. Hon. Baba e kish po një ditë tu ardh te ju, Fadilin. Po vëlla, e kishin marrë vesh milicia që baba u kthy. E erdh m'i tha babës ruju prej tyne. Bile edhe ai po dojke m'u marrë me çështje kombëtare. E i tha babës a muj me t'u bashku. Ngo mu hon. Baba nuk ish ni fjalë të mira për ta. Tha që ton natën shkon rrin me milic n'stacion e ditën don m'u duk si patriot në katun. Hatixhe, a je e sigurt për qëto? Qysh ka mujt bra me i thonë mixhës që po nihet krenar me u bashku t'njejtën udhë me ta. Unë që tash nuk jam ka e di çka është ka bohet hiç. Kallzoni bacit Ismet se mundet m'ja po sherrin atij. Edhe atë ditë kur ke, të nesërmen erdhën milicia. Po baba u largu prej këtyhit. A pe sheh, krejt senet po lidhen pra. Hon, koka mirë menjëherë me shku e me i kallzu mixhës. Po besë, kismet t'i kallzoj. Hatixhe, faleminderit që na kallzuve. Se ku me ditë çka i kish besu mixha atij. E keqja shpejt vjen. Po ishalla ju run Zoti. Se shpinë e juv e ka milicia në sy. E kanë me gjetë lloj lloj mënyre veç me zbulu bacin Ismet. Shka i ki punët o Fadil? Shka me të thonë o Ismet Trimi? I gjalli po duhet m'u marrë me tanët. Qe besa, qashtu është? Po ti o Ismet, a po mund mahesh? Me gajret, shka i ki punët? Mërzia është gjithmonë. Po na duhet m'u mësu me jetu me kujtimet ma të mira që na i kanë lanë ata. Po masi je shku ti shpisë tonë, ja mësyn milicia. Jo bre. Dikush na ka lajmëru. E, unë pata kallzu. Qisaj pune nuk po i vjen era mirë. E more burrë, na duhet m'u rujt shumë këtë katun, se këtu ka gjithçka. Besa mirë e ki o Fadil. Se katunarët tonë në pikë ditës po takohen me milic. Atë ligjin ata gjen. Me bo me ngu ata. Fjalë të mëdhaja kanë. Qe ku e kem njerin, që kom ja kallzu venin secilit, kur të vje koha. Fadil, na i patëm do llafe. Po, Ismet, ta di për nder, që pranove me konë edhe unë pjesë e grupit tënd. Vetë shokët tonë nuk takohen me milic as ditën e as natën. Çka je ka menon more burrë, dil ku po do me dalë. Njerëz kanë pa tu folë me milic. More burrë, ti a nuk po më beson mua? E qysh po thu me të besu? Kur Beni të ka pa me sytë e vet. Unë kesh tu shku udhës e nuk i kom pa veç kur më ka nalë. Nuk u dok që të ka nalë me zor. Ishe konë tu kesh kogja fort me ta. T'u ka duk, që me çfarë syni ta kqyrsh njerin qashtu edhe duket. Fadil! Nëse më ke lajmëru ti, keq kimi pos punë. O Ismet Krasniqi, a hiç nuk po na njefshe si familja? Unë ju kam njohë dikur. Po koxha një kohë t'gatë nuk jum kon kësajde. E shumë ujë ka kalu nër urë. Je kam ra n'en, koxha shumë konak tonin. Që besa je n'konak temin. Se me pa bo qit bisedë dikun tjetër, hiç s'ma kish marrë menja që han bukë mo. Po më duket, baci Azem, se paska lënë kërkun këtë konak. Koftë qështu, qysh po thoni ju, tash keni me pa Fadilin e vërtetë. Po e qikat e mija, shka më thirrët. Bob, ke sot Hatixha me nejtë. Pua, qysh ishin? Marak po m'jetka që nuk e pash. A e dini që sa s'e kam pa? Prej kur a kon e vogël. Bob, edhe aja të fola të boni. Po veç erdh me na kallzu diçka. E çka ashtu? Mixhë, Fadilin e katunit që është tu ardhë këtu, nuk po e livdojnë fort. Qysh je ka menon që nuk po e livdojnë? Hatixha na tha që baci Hasani kish thonë me ardhë me na kallzu neve që Fadili ditën po bëhet si patriot e natën po shkon po rrin me milicinë. E puna që na muru. Qështu ju tha? Kam me ndreqë në këtë punë. E falemderit prej tyne që po menojnë mirë për neve. Bob, a përnime mundet me konë qashtu a? Bash qashtu. Edhe na e kem marrë vesh. Bile Beni e ka zbulu këtë farë pune. E qysh o mixhë? E ka pa në rrugë të katunit tu u taku me ta. E tash o Bob? Mos u bëni marak ju. Bile mos i çoni mentë knej. O mixhë, po tutem, se mos po ban apet vaki naj sen. Pse me u tut? A e dini që jem shpia Azem Krasniqit? E kemi ja dol qysh o ma s'miri. Ishalla o Bob, se boll u bo mo. Po çohna unë kadal. E ju, mos e prishni nejën. Bes. E pe bobën. Hiç nuk e mori nga zemra këto çka i thamë. U mësu mixha me këto punë. Nuk i duket kurgjo mo. Unë prita që ka m'u nervozu. E ku me ditë çka bëhet. Tanë jeta i ka shku me kësi njerëz. Si mirë, si keq, nuk i dhnohet mo. Besa me honën më thanë qështu. Kush kish besu që Fadili o qështu? Me e thonë drejtën, edhe unë e kom dyshu pak. Amo bash për qështu ju. E për qita dishta me vërtetu. Ky është shembulli ma i mirë se qysh duhet me dashtë na njoni tjetrin e me kon të lidhur mes veti. E ku të jem të lidhur mes veti, s'mundet me na nda kërkush. O mixhë. Unë kam me kon gjithmonë ngat juve. E ty nuk po du me të hup bash për kurgjo. E di mixha, edhe ti gjithmonë ki me na pas krah e mburojë. Amna fjalën ju dy që s'keni m'u nda kurrë. Fjalën e ki o mixhë. Edhe prej meje fjalën e ki se kurrë nuk kam m'u nda prej Benit, babë. E, qashtu. Une, kudo që të shkoj, e di tash që s'ja ktheni shpinën njoni tjetrit. Qashtu ka me kon, babë. Boni çka të boni. E mos ju besoni tjerëve. Se sot për sot nuk ta do të mirën kërkush. Edhe diçka, milicia mujnë me ju provoku në tana mënyrat. Po ju mos ju nalni, e mos ja zgjatni dorën, se muni m'u bo me shej për tonë jetën. Mixhë, ku kem dorë na me i zgat armikut? Jeni të ri, e do sene nashta nuk i menoni mirë. Po tani dikur nashta bohet vonë. Babë, na kem thonë një herë, nuk e koritëm shpinë tonë për kurgjo në këtë dynja. E na, çka me bo këtu? Mos u mërzit. Trimi e Beni janë këtu. Sikur me konë, ishin rrit e ishin pjek, e nuk gabojnë kurgja. Po bre Ismet. Po hala janë t'ri. Duhet me u mësu qështu, se kërkush nuk jetojmë gjithmonë. E me u ballafaqu me vështirësitë që i kem në jetë. E kur kthehesh? Nuk e di. Nashta për nja dy javë kthehna. Po tutna po ju bën najkush naj sen djemve. Tash edhe puna anej ka Fadili o prish. Po tutna mos po i shtin milicinë me ju bo naj sen. Fadili më njeh mirë. E nuk guxon sen me bo. Do zoti ishalla bohet, qysh po thu ti? Ajshe, shko boma çantën me tesha gati, se du me dal ka mesi i natës. E nashta nuk më sheh kërkush. Ani pra Ismet, po çohna po shkoj për ta bëj gati. Babë, boma hallall, se ta kam bo fjalën që nuk dal prej shpis, po nuk kam qare pa shku. Është në pyetje Kosova, o babë, edhe po shkoj me vullnetin ma të madh, kur e di që e gjetëm tradhtarin e katunit.